Uh, unë jam fisi, jam themelu si kullën fresh magazin, gjithashtu e kam edhe ne përvoj punë e opo eksperiencë në botën e marketingu digital. Uh, në Creative Hub, unë e kam e ligjeru në dy lanë, cilat janë account management, cilat ka të bëj me kujdit me klienta, dhe marroni me klientin, dhe dyta është digital marketing project, cili do koft ai projekt, qoftë një brandim, qoftë një kampanjë së zgjatën ose e shkurt. Sonte kemi me pa pak a shumë se çu shkon puna, edhe besoj që kemi me mësuesa më të më mira bashk. Gjithashtu sonte kemi me fol edhe për kullën freshin. freshin, me pa se çu shkam rri kullën freshi me pas tash më veç për mi 50000 followersa. Ah, dhe më ju shpjegoj se çu shkon arrit tek to. Uh, Insight pull cool fresh, qëtë prezantimi, edhe vazhdojmë me slajdin e parë. Nuk e dhja për delë me një herë, se interneti është pak i dot, po jam të përcilë të në në, në në telefon të më. Ok, mirë është ka dalë. Do me thonë, Landa e parë është Account Management, e cila ka të me Client Relation, Flexibility, edhe consistency. Dhe me thonë mardhonin me klienta. Uh, sa një i por, kur e lend një klient, kur mirë është veshme një klient në botën e marketingut, është me po uh, disponimin e kompanis, kulturën e kompanis, sa janë serials, edhe çka e një idejat e tyne. Uh, gjithmonë do të me mojtë men, që një kampon e marketingut do të me konë gjithmonë përpullëshmëri me vizionën e kompanisë dhe me sa që kompanija dënë me të regu të audienca. Po në normal edhe me më mojtë nërmen qëllimin se ku pëtën me mërime atë kam pojnë. se këmë pak emocionë, se është tira e për mu, që më t'i shpjegu di kujna. Client relations, do you like me, do I like you? Gjithë një healthy relationship me klientin, e, ka me konë boza e hasojna se qysh ka me shku puna për para. E, Nëse disponimi prej fillimit është i dopt, edhe nëse ka hezitime prej në një tjetrës, në sonë apo tjetërës, gjithë në nërruptimin e punës, ka me posë kogja probleme, nështë ka me dojtë i shumë e mirë, një kam shumë e mirë, një brendim shumë e mirë, nëse në dy anë nuk është disponimi i dunë, atëherë kanë me dojtë probleme që në fillim kanë mu dukë inexistente, po ma vunë kanë me ubu shumë të mdoja. A, për shemull, nuk, nuk kam një shemb konkret me nom stat, por për shembull, ëh, uh, nëse dizajni është uh, diçka më unik, edhe po duhen një fond nashta pak më ndryshë se çemi mësu me pona, ëh, uh, në për uh, reklamat tona në Kosovë, masi jemi vetë tu operu në që, në këtë vend edhe në çdo industri tona. Atë nëse është pak më jashtë diçka uh, normale ose mainstreamit gjithë mund kime pas probleme, na shta pre anës të klientit, po çka do të më bash, do të më kuptoj edhe anën e tyne, që ata nuk janë botën e marketingut, botën e dizajnit, nuk i kuptojnë sa na të që çu shi kupton ti edhe kolektet umra na zyrës. E këtu vjen ë uh, si më thon aftësia më ma e madhe. Aftësia më ma e madhe në menaxheri uh, të llogarisë, më thon shef apo account manager është me a, me marr informacionin prej dizajnerave ose strategjistave ose kon... atyre që i bojnë konceptet nëna kompanisë me të shtuat informacion, me shkru uh, në terme më gjenerale dhe me ia shpjegu sa më mirë edhe klientit. Pjesa e dytë është me digital marketing project A uh, kur fillojmë një projekt më sfolë do të kemi pas një koncept. Çka ku jemi të dashur me shkuc, çdo është qëllimi ynë final. A uh, që ky koncept vjen tu bash du me koleg, uh, tu lexu shumë, unë mendoj se për çdo kampanjë apo për çdo projekt që keni në ana marketingut, duhet me lexu koxha se leximi uh, vetë e shtin trunin shumë më shumë funksion. Ë uh, dhe keni shumë më shumë sa ne ku me u bazu. E dyta është ideja prej çdo koncepti që e krijoni. Koncepti dhe ideja nuk janë i njëjtë sa. Ë, uh, koncepti nuk mundet me kon ë uh, me u pru lumturi njerëzve, ndoshta me u pru ë uh, diçka që ata gjithmonë kanë ndru, ideja do të më kon vizualizimi i krejtë këtij koncepti. Çka shihet Uh, kur e ke kriju një ide, është e rëndësishme e posë gjithë i një lapsë dhe një letër nga të vetës që me shkru. Ideat harrohen, mua më kanë duhet me harru shumë ideja të mira që ë uh, u kon shumë dëshpërim i madh, gjithmonë do von hajse më imën hajse moj imën. po që nuk kanë duhet kur. Domethënë gjithmonë i lapsë në një, laps një letër nga të vetët, po shpresoj që të tash e keni një laps edhe një letër nga të vetët që më shkruaj këtë sanët, që na tuj fol këto, që mundi me dhe më bëu edhe pyetje më vonë, nuk është problem. E treta vjen scratch, uh, scratch base. Write and visualize çfarë do që i ki di që ki edhe nëse ti nuk je dizajneri, nuk je nëse nuk je te ai që ha ngjyra, që ha vibe-in krejt, right? ti duhesh me provu edhe vetëm me vizatu diçka, pse se truni jot, as ne na ka çat figur, ë uh, që e lexon nënda vetes, edhe që të bën ta bën ti më atlet me ja shpjegu dikujt nëse çka po kërkon ti për çat kampanjë. ë uh, Mask sojna, shkojna të nashta seni, ma i rëndësishëm. Mëna projekti që është feedback Pa feedback, nuk ka projekt mirë. kryen në nuk mundet, nuk mundet me dojnë një perfekte kur, se gjithë mund botën e marketingut kime kun pjesë e një ekipe, se krejt vetë nuk kryen. Dhe me thonë, feedback, feedbacku, që është përshkru po edhe këto, është team effort. Team effort, pa morë para asyjës të lënë pjesë kime botë i mëna nga projektet, kër në lidhët e ekipa, o, edhe brainstorm, ose diskutnarët projektet, gjith, të gjithë do të me marë, do të më marr pjesa aty se nuk i dihet, ndoshta prej një bash bisedimi shumë thjesht për çka ke bëu prom ose çka ke bëu sot ose çfarë aktiviteti ke pasur po gjatë javës, ndoshta del diçka e mirë që mund të më ndihmu projektit shumë. Masit kryen të kryen procedurat më rrana e ekipit, dhët me ridu. Me ridu është me marrë qatë projektin që e këni punu dhe rritash, me këqyshka keni bo, që ka mëni me përmirësu, mbos bisedat, brainstormave që i të pas të treja që i ka ndoll, me morë dhe me rafinu që atë projekte dhe një herë. Mas kësojna, vina apet të feedback-u. Që që thashtë dhe ma herët, pa feedback, që është njëna prej i pjesëve ma të rëndësishme, nuk ka me pas uh, një projekt mirë. Kur po thëmë feedback, po thëmë feedback prej mrena e kipit. Jo, ndoshta me një herë me, me prezentu punën të klienti dhe me pyri se qka po dhe. Po mrena për mrena... Uh, ekipës me pas feedback. Mo në men, mrena punës nuk ka e kam shok, ose më s'pja prishi qefi, ose më s'pja me t'hatri. Êshtë uh, biznes. Në biznes, nuk mrena për mrena kompanisë gjatë të rrëve të punës, shëshnia dhët me me t'pak ma anash, sanët dhët me u të regu sinqeresht, pëmpëqenës, pëmpëqenë. Pse? Pëmpëqenë. Sa dhe në nëse dikur tjetër menon që te i të dhja deshmi avo kuri, sinqert, nati, kur i sin qatë ti veç e bon matë mirë, një mon me shku ma për para. Nuk kam i thonë mirë, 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 se në që ose gjithë shka është u shku mirë më rena një projekti për një avo, ose për dy avo, dhe nuk është e thonë për kështë asikun të shtim, ati ose është dikush të e, nuk është të, dikush nuk është të e morë seriosisht, ose mena gjeri projektit, ose team leader, ose dikush tjetër. Do me thonë, në një projekt mirë, gjithë ka me gabime, që kanë me mujtë më përmirësu, Ka me posë sene që mu në bëha lëma mirë, edhe pse e në mirë mu në bëha lëma mirë, ama do të me nejtë do të me ditë ku është qëllimi i fundit, qëllimi i fundit është një kamponi e mirë, një brendim e mirë, një logo e mirë, edhe krejt ekipa me kënë fokusun drejt njëti qëllim. Mas kësojna, na vjen, uh, execute and hope for the best. Këto e këmë shu hope for the best, në më kënë pak ma, jo serios, që me di që nuk është fundi but, edhe nëse një projekt dështën, ka me pas projekt tjera sot dush, ku a kalan, ka në ka klienta të rritë gjithë mund, ka me pas kërkesa tjera, në ashtë të dikon kime kun ma i dëkti, me një projekt tjetër kime kun ma i mire. Po më rëndësi është që më përcilë gjithë mund që ta hopa, edhe me undum më sa ma shumë punë në zgati. Uh, e, e këthejmë janë njerë të account management, se parë zëtë ke pak si më parë, si përfaqësore. Qka dojna me thonë me flexibility? Are we going to communicate? Gjithë mund me klienta, unë um, po flasë prej botës social media, ku më ka ra, si me punu me kogja shumë klienta, me po shumë qefe, shumë idea, ka njerë këna morë dhe idea për klienta, super idea që nështa me një fjalita ka kryu komplet një kampon. Uh, po flexibility është uh, na krejt kena oraret punës uh, edhe kitë të torë ndihën me punu. Po nëse ti synon me kënë shumë i sukses, shumë, në marketë që ti synojna në, në arritë shumë profesionet tona, atëherë që kjo arari punës, gjithë mund ka me të zxatë pak. Që e ki pasion punën tona dhe dashni, atëherë ka më me të ra me punu në ashtë atë dy të ra me Po edhe klientat, Uh, gjithmonë kam juroa më të shkruan ashta jashtë rrorit punës. Si account manager, është jo një sakrifis, po në ku marë gjithmonë me qëtë me pas komunikimin me klienta, uh, se di kujna nuk i përshtat me komuniku gjatë ditës, po në me gjatë natës. Që ka përdu me thonë me këto, është që si ka nga në zmën, ka më tra në ashta me komunikua në rarët pa përshtashme për ty, po kjo është pjesë e sakrificës që bëhet për me bëni punë sa matë mirë, edhe do me thonë me konë fleksibil. E treta, është konsistencij që këj komunikimi që kryohet në baza ditore ose në baza nërë, më rejna orës këtë kontaktu 3-4 erë me klienta, dësh me marrë vesh për e klientin të me, me, me pyth, a kena me qena konsistent në shto, a ka me marrë në gjithë mund përgjigje për e të e kur të mduhet i shka, informacionin a ka me pas available kur do që mduhet mu. Edhe nëse fati, ju fati, për në shto dhe puna, ju bjen me një klienti cili është i gashëm, më të kushtu edhe kohë, për informacionin edhe për senet që ty duen, atër është problem me dështu projekti. Pasit për të dy anve, kombinohen senet matë mira. Me njërë në anë të klientit, në ashtë ta kime pas një super aferë që i si kam e buaj pe zona shet roba, kam e bo një super aferë me një super zbriti dhe kam e pru roba shumë të mira, edhe ti mre qatë informacion kime kriju një kampojnë shumë të mirë, e këtë kjo vjenë prej komunikimit shëndetshë. Dhe Qëka keni me po se account management është client relation, flexibility edhe consistency. Normal, edhe unë krejtë sanët nuk i di, edhe unë kom e pësu shumë sanët për pora njëtë, e kom i shtuna për slojda, po edhe gjatë kujën creative hub, ka me naro me pësu shumë, shumë sanë e bashkë, e eksperiencën tëmë kom u më mënu me shprejtë e johë. Mas kësajna, kalojna të kullën threshi. What is cool fresh? Cool fresh është një foqe e cila mirët purely me entertainment. Uh, na shpëndojmë memes. Për momentin jemi 2 antarë të ekipit. Jemi ona dhe rinori. Ona jam aji si i bëj idejat edhe memes ati krija i vetë. Rinori është uh, kolega jam i cili den me punu ma mirë me video edhe më një mënë video të me i mëntu kur unë e kam një ideo, sa aje e kam një ide edhe më një shumë. KPIs, key metrics, KPIs, kina mi mësu dhe në creative hop shumë, uh, për shdo projekt ndryshëm, ko KPIs ndryshëm. Nuk mundë në qenë gjithë mundë më matë gjithë do me followers, a ose me reach, po, key metrics, për juve me ditë tjesë se çka janë, janë ata parametat kryesor që ti i matë me një projekt, që i vendonë në fillin projekt, në tu, që kjo, që kjo, që kjo, janë kryesore dhe të në duhet me përcjellë zhvillimin e qëtyne parametrave. Për shemull, në kullën fresh, si parametr të rriti se kam numrin e followersave edhe numrin e like-ave. Po për ma shumë, këna me ardhash ma poshtë dhe më më ju të regu se çka është. Uh, results, capitalizations, normal në fundës o për e i kemi parë po rezultatët, që shka kapitalizu ka, projekti. Uh, Letë themi që projekti Kullën fresh është një projekt në veti, dheri tash rezultati ka posë mjaftë mira, se për mërena 20 mujve, 18 mujve, kemi arrit me i bo 50.600 followers, e, kjo ka ordë me mimë, sa ndryshëm me kontent, kriun, krejt, unik, pasi kërgjë nuk është të posune dikon tjetër, do më donë gjithë bohet fresh, edhe tjetra është diçka që na kanë i mune i na nuk kemi riposte, për momentin i kemi 3152 postime, edhe asë një post nuk është i ripostunë, do me thonë kemi mojë gjithë mund nece me trende, qka ka ndodhën në politikë, në muzikë, nartë, ku dushë, na e kemi bëme një mënyrë ma entertaining. Qka kemi për shumë praptu e konsideru kullën freshen si një projekt. Kush është targeti? Kullën freshen si uh, kanal i arktimet, dhe të themin, uh, target audience e ka kanë do, deri në moshën 50 vjeqare. pasi unë e konsideraj që deri në moshën 50 vjeqare, na vuna me konë uh, relatable për këtë do që ka Instagram. Do me thonë, me një projekt marketingu gjithë mund të kime caktu një audiencë, kujna i të desh një ashitë, se kujna i të desh një rejtja muqa të se pa e ditë kujna i të desh një shkuti nuk mund është asme një s'punë. Read the audience. Why? Në bos trendeve, rejndeve, uh, të e shë se qka pi bëqef ma shumë audiencës. Do me thonë, qysh më në shumë për cilë të rejndet, unë kam një mnyu që më pështatët mu, dy kusht të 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 Njerët zë ekspresin, telegrafin, kalzo.com, kohën. Edhe i këqyri lajme që më dogonë pak interesantë, më bëllë që aty në lajme dhe bëjë ko kështu në mene, të thunë, e bëjë një farë plani se që ka më bëjë gjatë ditës. Mas ne që ato lajme, i bëj zakonishtë save those links, edhe i këqyri sa so komente kanë marë, dhe me thonë, a janë të interesu njerës me po një qasi kontenit të dikun me një faqe tjetër. Edhe më bëllë që asojnë edhe memes, litorë ose video, ose E treta është check stats. Gjithë mund, data që e mledhin Instagram dhe Facebook në këtë rast, janë kogja të rëndësishme. Në që se kime udhesh në e në e në rjetës sociale, uh, gjithë mund kime pas në uh, nevoj për të so statistikat që na jep neve për shemb në Facebook jep business manager. Kam të tregu se në cilën kohë njerëzit janë më aktiv në faqen tonë. Ëh, uh, cilin postimin kanë kliku ma shumë, cilin postim ka shku ma shumë në DM, uh, cilin postim ka marë ma shumë rich, uh, në cilin ku postimet po dhezin ma shumë, po marrin ma shumë lojka. E gjithë mund, do të mu këthy, m, poston diqka, e prata të kohën që atë sakton vetës, 2 orë, 5 orë, 1 dit, 2 dit, ma që asoj kohë, këthej edhe këqyshat postë, statistikat qysh, qysh, qysh kanë shku. Për shembull, unë kur më frash këtë zakonisht i çyri postet e djeshit, çdo herë, pak para se më kry ditën me rëmë flaj, edhe aty na 15 minuta, këtë dhe i çyri postet e djeshit, çka ku mbot, kush ka dhësh, kush s'ka dhësh. Edhe kur e kshyrit, tan i isha statistikat, i në gjendje me anon vetës një përgjigje të sakt, sepse ka dhejës diqka, o sepse s'ka dhejës diqka. Këtu dit, për shambull, uh, mas po flasim për kontent, uh, këtu dit, me rrasin me situatën që kena për momentin uh, vetë izolimin apër shpia, për së dhe në shpesoj që jeni të e bu dhe nuk jeni të dollë në për natyrë. Uh, kemi pas si tema aktuale koronavirusin, me të cilin na kemi kriju kontent në këgja shumë edhe kemi më rritë me u rrit, për më rrana 7 dite jemi rrit dikun me uh, 8.000 followers, 3 që kanë orë në, kul në kullën fresh, e për arsye se foqja është privat, i vjen i vetmi kanali i reklamimit, u kon qoftë se mimsa ose vetët tona dërgohen në DM. Gjithashtu që bësh për, po besoj që ka ndodhur shumë për shkak të rritjes numrit followers atë. Domethënë, kur po them të statistikat, edhe çka është statistikë. Domethënë, ti e dim prej ka janë tu orse ta followersa, edhe cili është parametri që ti duhesh me cilë, Domethënë, është DM-i. Direct message. Tash vazhdojmë me pjesën tjetër. CTR as a key parameter, uh, Në ku, kjo është në rasin e kullën freshit, qëka është CTR as a key parameter, CTR është rapurët i midis njerëzve sa her e shojnë postimin tonë dhe sa her kli i kullët qaj pasë, një CTR perfekte për një biznes ndoshta, uh, si një kompani që shëtë ose ofrën një shërbim, do të ishtë ndoshta 3-4%, që është një interesim jashtë zakonisht i madhë, për audiencës me klikuar reklamën, domethënë 4% e njerëzve që e shohin e kanë klikuar. Që është shumë se zakonisht nëpërmjet boostave dhe reach-it, të bazon buxhetet normale që bëhen në Kosovë, shkojmë dikon me uh, 20 deri në 30000 uh, unique profiles që arrihen, domethënë 3% e 20.000 i bjen dikon 600 veta me e kliku që apo që është ko gja numëri ma, kure, kure menon kështë. Growth, normal, Gjdo e herë thë big goal do të me qenë rritja. Rritje, rritje, rritje. Po jo rritje e modhe një avë. E tani mas nejna tri avë mësë me bo kur gjë. Që shqo tash edhe ma herët, në fillim është konsistenca. Po edhe këto e këmë përmenë edhe për zytit. Në qo se nuk ka konsistencë, qëfar do suksesi, suksesi me një herëshën, ka me u shduk shumë shpejtë. Për shemën, onë më më karo rasi me punu me njerës që në konë super aktiv më 3 dite, i kam bërë për shembull 15 poste. Edhe mos nei 2 muaj të s'kan bërë asnjë, as edhe në histori kanë qit. Ajo nuk është healthy, edhe pse më ranash një 3 dite ke pas rritje, edhe mund të shmeton, fal besë kur të kthejnë në rritje apo atë, ajo nuk është e vërtet se mos nei edhe algoritmat të Facebookut, të Instagramit, edhe Instagram e ulin rritjen edhe numrin e impressions, gjatë ty ta bën pa mundur me mritja suksesin që kemi rrit përpara. Kështu so që për këtë është më mirë me kod gjithmonë konsistent në postime, Për shembull, unë gjatë kohës kur jam i lirë, më nëna kohën ta më shpenzoj më shumë ti në kullën cool fresh, po gjatë kohës kur jam punë, më nëna të paktën gjatë kohës pauzës dhe dikur më bënia dy postime që mos më lënë vëmendjen e njerëzve me i prej kullën cool fresh. Në ashtu edhe postimi nuk ka nuk ka më konçë të që mirë. Unë di që nashta ka më mahup në followers, po still unë du kullën cool fresh freshin me konë on top of your feet, kur dhe që ti hen paradite në Instagram, dhe paradite, shumë pak sen është në marrin like ose diqka, ose në marrin komente. E këtu është pjesa më ma rëndësishme, këtu kemi me i uh, shiku diso prej insaj së kullën freshit, nëse mu i me rrit. Okej. Okay. Uh, nëse për Ok. Do më thonë, uh, kjo screenshot është i para... është i djehet, në fakt, ku i në thonë me 49.600 followersa, do më thonë të i në këtë kohë e jemi nimi followersa ma shumë, në analizit e 4 ore. Qka shohi ma të i është numri i vizitave. Po thotë 75.967 vizita në 7 detet e fundit në profet. Kur na për momentin i kemi dikon veç 50.000 followersa, qka na thotë kjo? është njerëz janë tu hi vetëm me po profilin. Do të thon ka interesim postimet janë tu po sukses. Çka na vjen neve me po? Pse çta njerëz që po e vizitojnë profilin, pse nuk e bojnë 75000 follow? Çu shumë na me po na këto? Kthehemi te postimet. ë uh, Gjithë mund këthejemi të postimet. Uh edhe pse për momentin nuk po më me me u tregu a për më po pse 75.000 mijë njerëz nuk e kanë bë follow façën kthehesh te postimet edhe mundohesh me lexu data ka postime në kullën fresh që kanë arrit numrin e lajkave gati sa gjysa sa so ka profili followers dhe më nënë që se i ka 49.000 followersa, profili atër një 24.000 kanë një e kanë like i rallë qatë pasë E do me thonë, hene merë posin edhe shetë që ka pos në qatë post kontent qat që ju pas ka pëllqy njerëzve ka shumë. Edhe mu në është në qatë trend me kryu edhe një post tjetër që me pa për një me problemi e ashtë qatë Nëse nuk e gjenë zgjidhë në ashtë qëto. Atëherë hene e këqyrë se so sa herë ke postu dje. Mos pa hiri e tu, post, e tu shumë kontent edhe e tu dhonë njerëzve too much information edhe e në tu mënu me ikë prejteje se është i pengu në fi. Ka shumë njerë që ha bojnë post like this, e tjera. Do me thonë, mar... një për në marketing nuk ka uh, diqka definitive, nuk është shkenës e për dhe si në matematikë që 2 plus 2 bëjnë 4, nuk ka tjetër. Këtu ka shumë mundësi, ka variabla ndryshme. Krejtë është puna, se sa so kreativ edhe se sa so vullnet ki për punë, se zgjidhja bëhet për gati gjithë shka. Uh, ta shumë pjesën tjetër, tu është demografik. Zdo me thonë, kullën vreshi bazën matë madhe të followers a e ka në Prishtin. Një dytë është Ferizaj, Prizreni, Mitrovica, Peja. A, në gjdo vend, ku kryon një kamponjë, është mirë me targetu mrena që ati vendi me gjithë vendin që është a, ma prunë edhe që ka ma shumë populat, mërana një shteti, edhe se mundësia ma më dhe për me shku për para foqja, është në përmjet që ati vendi. Edhe ku trendet e reja dolin gjithmonë mund, na për shqedina në Kosovë, në Prishtin janë më shumë dhe edhe të hujt, edhe trendet trejnë dhe të ma shpejtë se në qytetit e tjera e kështu në ratë. Unë e këta, unë e me kullën freshin, fakt, kom posë fatë, unë nuk e kom ditë qëta që ja u shpegova tash kur e kom çil kur kulën e kom su më avon gjatë punës e kom su që gjithmonë vënë më shumë di popullat është më mirë di me i targetu a e mask sojna vjen edhe mosha për shkak të llojit kontenti në kulën fresh e kemi më shumë ti e kemi moshën 18 dhe 24 me 58%. E mas në janë në mosha 25 dhe 34 e cila është më pak angazhume është me 29%. Po që kjo mosha e por, për shembull, edhe pse nuk është diçka që mundesh me pas në kontroll se çfarë mosha ta bojnë ë uh, follow në Instagram ose në çfarë do kampanje që kimë pas sulla moshe për cilë, prap mundesh me vret veten se cilin grup ka më të njëjtë më shumë ti tu bazu në kontenti që e prallat. Për shembull, është kjo gjë e logjikshme që 18 deri 24 me për cilë këllën prej shumat shumë, tu e di që na folium për uh, ratë muzikës, folium ratë politikës, se nështë në dështë da uh, një moshë ma të rejë, nuk e kishin të rjekë shumë, po asë një moshë ma të vjetër se 34 vjeqë. Këto e në më thonë demokratikës. Krejtë të donë a i për prej Instagramit. Këto të regojnë shumë veç vërët prej individit sa a nëllit dhe, dhe a ka vëndet me nëllit dhe me elizu e vej pa. Mas ne kemi tjera insights, për këto që ju folja ma herët, paka shumë edhe Facebooku i e për insightat e njejtë, do me thonë shumë që uh, më rana 7 prej 11 marsit, dhe i me 7 me të marsit kemi arrit 46.406 profile unike, do me thonë profile ndryshme në Instagram. E prej që tjene 46.000 profileve, ma shumë, i kemi 3.500.000 impressions. Që ka është rishë dhe që është impressions? Kur ki rishë, do me dhon 46000 ti e tu i 36 46000 profile ndryshme do me dhon njerëz ndryshë po pro, duhet me u thon profile ndryshme e çtu profile postimet e kullën fresh i kanë po rreth 3 milionë 500000 euro do me dhon ose i ka dal në fit ose ka hin kullën fresh e ka kliku ose ja ka çuni shokut ose i ka dal ndiem ose kur ka hin me lexu bisedën e ka po apo çat postim Kresu logaritën në fund dalin 3 milion e 500 mijë impreshës. Por numri e vëllohersave që e ka kullën freshi, 3 milion e impressions orë mërë dhe në nëfë, jo në këtë gjatë miron, jo shumë krenar me rezultate që i kemi më rëna faqës. Ta shkallojmë të pjesa tjetër, të, jo, në fakt, du më një shpjegu dhe diçka. Qëtu është koha, a, uh, në fakt, këtu e në detët, cilat kullën freshi ka mas shumë të aktivitet në, po, në faqës do më thonë e sheni dillën. Pse dillën? Se dillën në Kosovë është ditë pushimi. Edhe, edhe është tunja. Po, po e dillë është ma theksume edhe në sektorin privat e shvigimin asë. Do më thonë është e dillën. Njerës të kanë ku me e, e shiku që dhe postim që e bënë kullën frejshë ose diçka, po edhe faqët tjera. Po qka i bjenë kjo? Do më thonë, kur këthejmë e të digital marketing project, gjdo kampojnë që kriohet, duhet me pas edhe time sheet-in ose timeline-in e duhur. Kur ka më ulansu që e kanë pa. Në çfarë kohe? Çish është sentimenti i njerëzve? Për shembull, më nai që shumë ide e keqe për momentin që na jemi në vet izolim për ai virusit, që dikush më lan zonë lan i brand tri. Vend çose çaj brand është në farë lloj lashit për virusin, ose është në farë lloj maske erë mundet me i dhejzën me shku për para. Për ndrysh, është një kohë ju e mirë për me lansu një brand 3 se njerës nuk thjesht nuk i kanë menën aty. Ta shkallim të pjesa tjetër. Do me thonë, kena aloma shumë insajs, të e shumë detajizu, në shkojnë dhe nga detaj që të regodhën në qëfar ure, po klikohen mas shumë të postime. Do me thonë, na e kemi 9, 9 p.m. Për ata që e kanë follow kullën cool and freshen, uh, për ata që e kam follow kullën cool and freshen, Uh, mundi me pa po që shumë shpesh, na i kemi 3 dhe në 4 postime, më rana orës 8 dhe 10. Edhe, edhe, më rana shtyri në postime, më na e kena angazhimin ma të dhamë. Normal, pse e bojnë ahto, se e kena vrej që të follow në atë ku janë më shumë të aktiv. Kemi gjininë në dhamë, që mundë me kone më mirë, halon më konë split, halon ma i vëndi, po është që kjo që është për momentin, kemi mund në umen rejtës, edhe paka shumë që kjo është më në rana marketingu digital, unë e kom zgjedhë me marë si shambull pull cool freshin, freshen, ma si veç është uh, është rrit, është më i me thonë një projekt suksesi, e që besoj që edhe tjerë më i në mësu ka gjapre saj. Ta shëmë i hapëm për qëfar do pyjtë që mundi me pas, uh, rrëth punës në marketing apo çka do që më i mendoj dhe juve për rrjetet sociale. Çe Eloni e ka një pyetje, tashmë që ka ndryshuar algoritmi edhe në IG, që tash më më mirë për të mbajtur faqet e vija. Ju konstante të vazhdosh në çdo ditë, rish nuk ka efekt si para një viti. Në fakt e, ka ndryshuar algoritmi para një viti, kjo ka ndodhur edhe si rezultat i ndryshimit të algoritmit edhe reklamat në Kosovë janë shtrejtu. Uh, page likes, campaigns, uh, qka do që ki, reach, brand awareness, offline, conversion, krejt kanë të luë me u shtrejtu, përshka që edhe Kosova uh, e ka të një... Uh, nëse denisi, bese deni, se nuk besë e që e dini, uh, Facebooku charge uh, për reklama në bo standardit jetesis në adre, Edhe Kosova ka fillu me pas për mirësim në raporte, edhe për ato dhe algoritmi ka ndryshu, edhe tash reklamat nga kushtojnë edhe neve pak ma shtrajt. Po, për pyten që i kiti, uh, unë po benoj që akanti nuk u kon aktiv për një kod gjatë, edhe nëse, vaz, nëse pas postime konstante, besoj që ka me urrit aktiviteti, po në fakt do është me këqyr edhe të followers nëse ka profile jo aktive, edhe jetu i majtë vetë si numër. E kam një mini page, ka pas që marim për shumë një edhe 200 send janë. A ka pasime po që mua? Uh, po ka sanët për shamull me tim, kjo është përgjigja për ty, ka sanët për shamull që njështë në shta publik është nuk dojnë me bo like, po ti është dojnë me shpënda me shëshnit vetën, 2-3 veta, uh, kanë grupe, grupë qeta, ku i qojnë, E këto tjera që more ma shumë lojka e pak dhjema, këto përbërsoj që janë që gjithë kush më një bo like. Edhe nashta nuk është qatë qatë që interesonë dhe që mu dërgu në DM. Qka është një rast për shemë në kullën fresh ka vrejone, ka poste që i marrin asnimi lojka, po në është të dërguhet 8.000 herë në DM dhe dhe shkon viral, a kur e këqyë kënina suksesi është ko gjaj vogël. Për çatoh, që ato gjithë mund për flasë për ki parameters, uh, se në projektin ta, në meme, video, qka do që ke, qka i të desh me marrë. në flore, a janë hashtagat mundësi e mirë për me të rejsh audiencë sa ma shumë? Uh, në fakt, hashtagat janë audiencë, uh, janë mundësia ma e mirë për me të rejk uh, followers, jo veç mëna në Kosovës, po në përmjët hashtagave të paka shumë veç që shumë postime tua dhe international, e, po, janë ajo ura që të lidhë ty me dikon të jashtëm, uh, hashtagat, që ose dhe kontentin e ki, edhe përdorimi mirë dhe i hashtagat mund më silë shumë followersa nga jashtë, e që në fund ka me kono që limi e që me kriju një audiencë. Uh, do me thonë, sa ma international që është audiencë, aqë ma, aq ma i malë është kualiteti i faqës. Mirë për me rritë followers, follow, un follow, follow apë në pejtë diqka, apë fejtë e diqka tider. Njëra ma e mirë me rritë followers është me post content unik. Me bu diqka që nuk e bojnë bon, bon krejtë, gjithë kush i ko idejat e veta unike. Un personalisht, edhe pse njerëz thonë që është shumë e suksesshme, mua nuk më ka bëj kurrë në kjo puna me follow edhe on follow njerëz për merrit numrin e followersave, se pak a shumë nuk besoj se në çat mënyrë kanë me ku njerëz të interesuar për brendin ta, Edhe nuk është ndoshta mënyra më e mirë, po prap njerëz më provu mënyra ndryshme, nuk do të them se thonë më në që nuk është mënyra më e mirë, është mënyra më e mirë, nuk e di. Po un personalisht nuk e uh, provoj uh, me nuk e provoj këtë mënyrë, Uh, ka shumë llojet reklamave, mund të shme bë reklama vetëm në story, të cilat kushtojnë edhe më lirë, janë të optimizuar për përiç, edhe që mund të mështu followersa, të paktën këto e kam për eksperiencë të provune. Genaila, a mendon se private profile i ka rritë edhe më shumë followers në kullën fresh? Uh, për kreshtë dhe në menej që masin akon private, uh, ka bo në unin e followersa me më, më rritë, shkak kështë edhe kuriziteti pak njerës nuk i kalion rahati ka shni me po që ka është, që ka është, po ma nështë ta ka ndodhë dikush me a ja që dikuna tri herë mi dollë private, ma në fond me bo follow kule vrejshë me po contentin mrena, pa të dyshim që u kon njani prej uh, bustave kryesor që i, ja ka e poqës për me pas që të rritin kove të fundit. Sa e ketë sigur të faqen, e kanë haku ndë njerë faqen kullën fresh. Uh, faqen e kemi të sigurume me, me dy fa, dy factor authenticator, që ofruhet për Google, është free, më në dhe më portohet kush me siguru edhe Facebook-un personal, edhe Instagram-un -in personal. E a e kanë haku në erë faqen, jo, e, nuk e kanë haku faqen, e kanë byllë Instagram-in, faqen ma herët, përshkak se i kemi thy regullat, po, mas një punët gjatë, kom arrit me këthy faqen, mas shumë kërkesave, edhe shumë emailave në support, edhe besoj që nja 50% o konë fatë, se komuni për njerëzve tjerë se faqet zakonisht nuk i kthejnë, janë dilite permanentli. Ë uh, po na kemi pas fatin me u kthy. Diçka që u kon shumë interesante, do u kon që momentin kur na kanë kthyu, na kanë prit nga dy ditë dhe kanë menuar që ma nuk po na i kthejnë, e kanë çel tjetrën dhe më kanë nisë të katëror vi ka pas 3000 followers. Do më von 3000 njerëz u kanë përgjigjë me një artistes me pasa pet kullën freshin, se u kanë një shumë e mirë se është faqja tu kërku te njerëz edhe po ju pëllqen kontetin që pe ofroj. Në mujnë e përës flori, në mujnë e përë të kulën freshit, si u konë me followersa me like në, në postime. A, në mujnë e përë të kullën freshit, i kemi pas mos ga bosha diko në rrët 250 followersa, nuk kemi pas më shumë. A, e dhe qashtu ka nejtë këgja një kunja një avë, nuk o rritë 260-270, mas nejnë mujnë e dytë të ka morë Uh, në bus ka gjatë një dhe ka arrit një mi followersa që për mu kon ka një sukses uh, su në ma përpora nuk kon pas fashit në Instagramit personalisht që e jam jelë që me kon me content veç temin po e më kon e knaqën pëse rrit e voglë unë e më kon e knaqën se të pak në njerëzve ka pëqy për ndryshë e ration mi dis si tjarit që ma herët mi dis edhe klikimeve shikimeve dhe klikimeve në poste ku dhe në freshit gjithmon e ka posë, uh, Ko gjatë nalë, e ka gjatë nëllë, gjithë mëne ka posë dikon të 10 15%, e, që është halua e mirë, edhe sa so dende e ka, më këmë këqyur dje, jemi dikon e, prej postimeve, mas i kemi 51 followers, ajo dikon rrë 10% e njëzë e bojnë gati që post like, kemi 4.000 dhe 5.000 lojka gati në gjithë post. Unë të abona pyytin pak më nalë për arsi se përre. Quindi, so che come una zona di forte mi si faceva in beauty, cosa si fa sempre a fare delle Një prej arsye pse ka rënë është arriti është dha përdorimi i nuk e di a keni përdorë hashtega më lehtë. Po edhe për disa industri të caktuar është e vërtetë se kanë ndryshuar algoritmin, sa më tepër puna kemi pas ndryshime të mëdha. ë uh, Ide që më të poshtë algoritmin nuk kam, nuk jam i avancuar deri në atë nat pik, po po besoj që nëse fillon ja pet me postu konsistent, edhe me përdor hashtega, po me shtu numrin e rsteja që e përdoni. Për, për shembull, më është me postu diçka dhe me një komentet, edhe me i me gjet një foshë që gjeneron rsteja, edhe me qit sa so më shumë që mundim pas. Deri tash ne që porritë të aktivitetit. Nëse nuk ka funksionuar dhe kjo atë harmoni me postu, me provu me sponsoru post ose stories në Instagram, që ose veç e keni biznes të doni me investu pare, që të e në dy zhjide që unë jo kësha preferu. Ëh uh, me tini ka pyet rreth Kullën Fresh Hope. Jo me të nuk është si projekt, në, në fakt e kemi qel edhe edhe në bank, edhe kemi regjistruar si ojo që unë kam edhe certifikatën e regjistrimit edhe në Cullen Fresh. Uh, po pjani na ka ndryshu pak me aktivitet, besoj kemi fillu me fillu në fund të muajit korrekt pasi filozofinë e uh, OECD-s e kemi ndru pak, qka kemi bu, është kemi më mënu 5 bursa që kemi shkem të lën, me jetë në vend e rurale, pasion e një dhe personalisht rase cilat në zonë shumë njërë, për cilët i kanë kushtet pak ma dëpta financiara dhe jetojnë në vend e rurale dhe vetë një arsë nuk vazhdo në fakultet është parja, e na jemi të mënu me gjithë disa në zonë sa shkullat mesme, cilë një me e meritoj me, ju, me jëndimu jë e në zonë sa shumë të mirë edhe me jëndimu atyne. Ka që për live stream atje jo në muin prill me shpresën që pe në këtë kriz ë uh, kemi më filluar me, fillu me mësimin në Creative Hub edhe gjithashtu për të gjith, gjithë ata që dojnë me kom Creative Hub mundi me kërku në Instagram ose në Facebook @creativehubkosovo edhe për informacione rreth regjistrimit mundi me kërku nëpërmjet mesazhit në, në rrjetet sociale e kështu me radhë. Ai keni edhe numrin e telefonit edhe kontakti nuk është problem. Bezoj që kam e ka një eksperiencë shumë e mirë, këna me mësu shumë në bashkë, pasi rritet sociale dhe industria rritet sociale është një industri, industri shumë e re, në krejt botën, jo vesh në Kosovë, edhe e ja, arnja vesh po ka zënë që kylla i marketingut uh, ka me qenë shumë prezent në gjitha industri në ta. Pa ndirit shumë, kjo kompërsonte, shpesoj që ju këmë përqyjë, Po shpresoj që ju kuptoni atë përgjigje që i keni pritur në pyetjet e juaja. E kjo që e jeta. Falënderit shumë. Natën e mirë.